Në qytetin piktores të Fusharëzit, për të 11-in vit me radhë, organizohet festivali mbarkombëtar i instrumentistëve të vegjël popullor. Artistë të vegjël nga të gjithë trevat shqiptare rikthejnë festën mbarkombëtare buzë brigjeve të fanit, atje ku për 3 ditë me radhë jehon shpirti burimor i kombit shqiptar. Në datat 23, 24 dhe 25 maj, Fusharësi ju mirëpret në një organizim si kur më parë.